Marguerite Yourcenar, novela orientale, buri që kishtë dashuruar floçkat. A i qëndron të më këmë zbathur në plurin, zhegun dhe duhmat e portit dhe në tendën qitake të një kafenejet vogël ku disa klient ishin plandosur mbi karige duke shpresuar më kotë që të mbroheshin nga dielli. Pantalonat e ti të vjetra e të kuqjaremta me zi mbulonin kyçin e këmbës dhe kockëza me maj, shtylla kurrizore e thembrës, shputat e gjata me kalo e të plasaritura, gishtërinjt e zhdërvjellët dhe të ndjeshëm, i takonin asaj race këmbësh inteligjente, të rregjura në të gjitha kontaktet me ajrin dhe tokën, të forcuara nga shpërsia e gurëve që ruajnë ende të njeriu i veshur në vendet mezetare, diçka nga liria e njeriu të lakuriq. Këmbë të lehta, që ndryshojnë krejt nga shputat nga tharaqe dhe të rënda, të ndryra në këpucët e veriut. Bluja e zbardhur e këmishës së tij harmonizohej me tonin e qiellit të çngjyrosur nga drita e verës. Supet dhe kockat e krahërorit i dukeshin si shkëmbim të thatë nga të qerrat e këmishës. Veshët pak të zgjatur i rrethonin pjertazi kokën si mbajtset e një anfore. Gjurmët pakundërshtueshme bukurie pikaseshin ende në fytyrën e tij të hequr dhe të zbrazët, si thepat e një statuje antike të thyër mbi një tokë të keqe. Sytë e tij prej kafshe të lënguar fshiheshin pa pasur fije dyshimi, pas sa qerpikëve të gjatë si ata që rrethojnë qepallat e mushkave. Dorën e majtë mbante për herë të nderë përpara, me atë gjestin këmbgulës dhe irritues të idhujve arkaik, që ngjajnë sikur u kërkojnë vizitorëve të muzeumeve lëmoshën e admirimit, ndërsa blegërima të palidhura dilnin nga goja e tij e madhe, e hapur me dhëmb fezullues. Është shurt me mec? Nuk është shurt. Jani Demetriadis, pronari i fabrikave të mëdha të sapunit të ishullit, përfitoi nga një çast humbamendje kur vështrimi vagulluar i idiotit humbiste në bregun e detit dhe e lëshoi një drami mbi çimenton e lëmuar. Veshi i lypsit e kapi tringëllimën e dobët dhe gjysmë të shuar nga një shtresë e hollë rëre. Ai u sul dhe e rrëmbeu si ili maksur monedën e vogël të bardhë metalike dhe humbi sërish në soditin e tij të përhumbur dhe rënkuese si një pulbardh në breg të një skele. Ai nuk është shurdh, përsëriti Jani Demetradisi, duke lënë përpara tij filxhanin gjysmë të mbushur me një llumë të lyrshëm e të zi. Ja kanë marrë gjuhën dhe mendjen në rrethana që më zilepsin edhe mua, njeriu në logjikshëm, njeriu në pasur që i gjen ai shpesh në rrugën e tij marrëzin dhe boshllokun. Panegjotistit, ai quhet kështu. I ka ikur goja në moshën 18 vjeçare kur takoi floçkat lakuriqe. Një buzëqesh i ndrojtur u vizatua në buzët e panegjotistit që kishte dëgjuar emrin e tij. Nuk dukej se e merrte vesh kuptimin e fjalëve të këtij njeriu të rëndësishëm, tek i cili shihte mjegullazi një mbrojtës, por toni, jo fjalët e preku. I gëzuar që po flitej për të dhe që mbase kishte ardhur koha të merrte ndonjë lëmosh tjetër, ai zgjati pothuaj në mënyrë të padukshme dorën me atë lëvizjen e drojtur të qenit që çik me putur gjurin e të Zotit që ai të mos harrojë të hedhë ushqim. Është i biri i njërit prej fshatarëve më të pasur të fshatit tim. E mori sërish fjalën Jani Demetriadis dhe te ne këta njerëz janë vërtet të kamur. Prindrit e tij kanë fusha që s'din ç'i bëjnë. Një goxhë shtëpi me gurë të latuar, një kopsht me të gjitha llojet e frutave dhe perimeve, një orë me zile në kuzhinë, një llamb të ndezur përpara murit me ikona. Me një fjalë, çdo gjë që nevojitet. Por, panegjotistin mund të thoshe me gojën plot atë që rallë mund të thuhet për një djalosh grek, se ai e kishte bukën të siguruar për të rjetën. Mund të thuhet gjithashtu se e kishte rrugën të hapur, një rrugë greke tërpluhur, guriçka dhe monotoni, por me bulkëtha që këndojnë dhe me taverna jo fort të këqija në danësaj. Ai ndihmonte plakat në shkundjen e ullirit, vigjilonte ambalazhimin e arkave me rrush dhe pëshimin e dengjeve me lesh. Kur jati bënd të pazar me blersit e duhanit, a i mbështeste me maturi dhe përshtynte nga neveria për çdo pazar që nuk i kalon të çmimin e dëshiruar. Ishte i fejuar me të bijen e veterinerit, një vashë edukuar që punonte në fabrikën time. Nga që ishte i pashëm, i kishin dal fjalë se kishte dashnore të gjitha vajzat e vendit që i filoseshin
pas dashurisë. Thoshin se flinte me gruan e priftit, edhe po të që kështu. Prifti nuk i mbante më ri, sepse ai nuk i kishë fort qef gratë dhe për të tijen nuk e çante kokën as pak, që për më tepër u jepej të gjithëve. Përfytyrojeni lumturinë e përunjur të panë giotistit, dashuria e bukuroshëve, zilia e burrave dhe shpesh dëshira e tyre, një orë argjendi, çdo 2-3 ditë ngë një këmishë të bardhë dhe hekurosur e të ngrirë nga ëma, pilaf për drek dhe uzo të blert e aromatike para darke. Por, lumturia është e brisht dhe kur njerëzit apo rrethanat nuk e shkatërrojnë, ajo kërcënohet nga fantazmat. Mbasi ju nuk e dini se ishulli ynë është plot e përplot me qenie misterioze. Fantazmat tona nuk u ngjajnë hijeve tuaja të veriut, që nuk dalin veç në mesnatë dhe ditën fshihen nëpër varreza. Ato nuk e vrasin mendjen të mbulojnë me tërçaf të bardhë dhe skeleti i tyre është i mbushur me mish. Por janë ndoshta më të rrezikshme se shpirtat e të vdekurve, që të paktën janë pagëzuar, e kanë njohur jetën dhe e kanë ditur çdo të thotë vuash. Këto flockat e fshatrave tona janë të pafajshme dhe të lika, si vit natyra që herë mbron dhe herë e shkatëron njerëzin. Perëndit dhe perëndeshat antike kanë vdekur një herë mirë dhe muzet ruajnë veç kufomat e tyre të mërmerta. Flockat tona ngjajnë më shumë me zanat tuaja se me imazhin që keni krijuar sipas praksitelit. Por populli ynë u beson fuqisë të tyre. Ato ekzistojnë si toka, uji dhe dielli i rrezikshëm. Drita e verës u bëhet mish, prandaj pamja e tyre është maramense dhe shtangosëse. Dalin vetëm në orën tragjike të mesditës. Janë si të zhytura në misterin e mesditës. Fshatarët vullosin dyert e shtëpive përpara se të shtrihen për gjumin e zhegut, jo për të mbrojtur nga dielli, por për të mbrojtur prej tyre. Këto flloçka vërtet fatale, janë të bukura, lakuriqe, freskuese dhe të kopshme si uji i kupije të fara e efeve. Ata që i kam parë me sy, treten nga dalë nga molisja dhe dëshira. Ata që kam pasur guximin të afrohen, kanë mbetur me mecë për të rjetën, sepse është ndaluar të rëfejet njëriu të zakonshëm sekreti dëshurisë të tyre. Kështu, një mëngjes koriku, dy shenjë të kopesë të babait të panegjotistit nisën të ligëshin. Epidemia u përhap me shpejtësi mbi ajkën e kopesë dhe nga stra e tokës para shtëpisë u transformua shumë shpejt në një stre kafshësh të sëmura. Panegjotisti u nis vetëm në piskun e vapës dhe në pik të diellit për të thirrur veterinerin që banonte në anën tjetër të shpatit të malit, Shën Eli, në një fshat të vogël të strukur në breg të detit. Në muzga i endes që kthyer, shitësimi i të atit të panegjotistit u zhvendos nga kopeja e ligur të kibiri. Rahu së kërkuari më kotë fshatin dhe plajat rrethërotull. Të gjitha gratë e familjes u lutën në kishën e fshatit, që nuk ishte veç një hampari ndriçuar nga 12 shandan dhe kungjante se Maria do të hynte nga qasti në qast për të nxjerrë në dritë Jezuin. Të nesërme në mbrëmje, në orën e pushimit, kur burrat mblidheshin në sheshin e fshatit, përpara një filxhani të vogël me kafe e një gotë ujë apo një lugë reçel, pan të kthehej një tjetër panegjotist që dukej aq ndryshuar sa ngjante sikur e kishte vizituar vdekja. Syt i zitëllonin, por e bardha e syrit dhe pupila e kishin ngëlltitur bebzën. 2 muaj malarjes kishin për ta zverdhur më tepër. Një bosjeshje pak e neveritshme i deformonte buzët nga ku fjala nuk dilte dot më. Megjithatë, sqikrejt i pagoj. Roki gëgaqe arratiseshin nga goja e tij si llogoçitjet e fundit e një burimi që po vdes. Flloçkat, zonjat, flloçkat, bukuroshe, lakuriqe, një mrekulli, bjonde, leshverdha, krejt. Vetëm këto fjalë mund t'i shkëputeshin. Ditëve që pasuan e dëgjuan shumë herë të përsëriste me vete but-but, leshverdha, të verdha, sikur letaton të mëndafsh. Me kaq, mori fund. Syt i pushuan së vezulluari, por shikimi i tij, që është bërë i mjegulluar e ngulët, kishë fituar ca dhënë tjera të çuditshme. Ai ishte diellin drejt për drejt pa i rudhur syt. Ndoshta, ndjen kënaqësi kur e sodit këtë verdhësi verbuese. Ndodheshën në fshat,
javëve të para të përçatjes së tij. S'kishefe, as simptoma të pikës së diellit, apo në një shenjë tjetër. Prindrit e shpun të ajushtin në një manastir të famshëm aty afër. Ai ju unshtrua gjithçkaje me butësi në një qengje të sëmur, por as ceremonitë e kishës, as pravullimet e temjanit, as rritet magjike të plakave të fshatit, s'mundën të shënjosnin nga gjaku i tij floçkat e çmendura ngjyrë dielli. Ditët e para të gjendjes së tij të re kaluan me ecje jake të pareshtura. Ai kthehej pa u lodhur në vendin ku kishte ndodhur vegimi. Atje ndodhet një burim ku peshkatarët vënë hera herës për të furnizuar me ujë të ëmbël. Një lugin e zgavërt, një fushë mbjell me fiq, nga ku zbret një shteg në drejtim të detit. Njerëzit thonë se e kanë pikasur në barin e rallë gjurmë të lehta këmbësh femërore dhe vende të sheshuara nga pesha e trupave. Përfiturohet skena. Çepoja diellin në hijen e fiqve, e cila nuk është hije, por një formë e blertë dhe më e ëmbël se drita. Djaloshi fshatar vesh ngrehur nga të qeshura dhe klith ma grash, si gjatari nga fërfërima krahësh. Vashat e përëndishme që ngren krahët e tyre të bardhë ku qimet bjonte zëndjellin, hija e një gjethe e që ndronë në vend mbi një bark lakuriq, një gjoksi qashtër, thithi të cilit shfaqet në gjyroz dhe jo vjollc. Puthjet e pa në giotistit tek mblaqisnin këto flok që i lënë në gojë shijen e mjaltit, dëshira e tij të kumbet me skëmbëve bjonde. Ashtu si që nuk ka dashuri pa verbim zemre, ashtu nuk ka edhe epsh të vërtet pa mrekullim bukurie. Pjesa tjetër është vetëm një funksionim mekanik si etja apo uria. Floçkat i hapën djaloshit të çmendur portën e një bote femërore që ndryshon aq shumë nga vajzat e ishullit, saq ndryshojnë këto nga femrat e kafshëve. Ato i dhanë duar dejen të panjohurës, shterje në mrekullis, ligësi të zëllonjëse të lumturis. Thuhet se ai s'ka reshtur së takuarje floçkat në orët e zhegut, kur këto djallushe të bukura mesdite e bredhin në kërkim të dashurisë. Ai duket sikur ka harruar deri edhe fytyrën e të fejuarës, nga e cila arratiset si nga një shëmtir e nevëritshme. Ai përshtyn kur kalon ajo grua e zakonshme, që deri 2 muaj me radhë lot para se të ngushëllohej. Floçkat e kanë budallalepsur për ta futur më kollaj në lorat e tyre, si një lloj fani të pafajshëm. Ai s'punon më. Nuk do t'ja di as për muajt dhe as për ditët. U bë lypës dhe ka haje sa të doj. I bie kryq që tërthor vendit duke ju shmangur sa të jetë mundur rrugëve të mëdha. Kritet në përfusha në përpyje pishash që ndodhen në zgabrat e kodrinave të shkreta. Thonë se një luli e semini e lën bi një mur gurësht të thatë, një guriçke bardhë në këmbë të një qiparisi, janë shenjat me atë të cilave ai dëshifron orën dhe vendin e takimit të ardhshëm me floçkat. Fshatarët mendojnë se ai ka për të vyshkur pa marrë vesh në 18 apo 40 vjeç, por gjunjt i dridhen, mendja i ka marrë arratin për të mos u kthyer më pas dhe fjala s'ka për të mbirë më kurrë mbi buzët e tij. Homeri e dinte se atyre që flen me perëndeshat e arta u tretet inteligjenca dhe forca. Por unë e kam zili pa në giotistin, a i ka dal nga bota e fakteve për të zhytur në atë të iluzioneve, dhe nga njëherë mendoj se iluzioni është në base forma që marin në sytë e njerëzve të zakonshëm realitetet më të fsheta. Po Mirjani, thaj acaruar, zonja Demetriadis, ti e kemi gjithë menë që pa në giotisti pas këtë takuar floçkat? Jani Demetriadisi nuk u përgjigjë. Pse atë qast u ngrit paks nga karigja për të kthyer për shëndetjen krenare tri të huajave që pokalonin para tyre. Këto tri vajza amerikane me petka të bardha të prera mirë pas trupit, esnin me një çap të lehtë mbi skelën e përmbytur nga dielli, të ndjekura pas nga një hamall plak i krusur nën peshën e ushqimeve që ato kishin blerë në pazar. Dhe si ato shkollaret e vogla që dalin nga shkolla, esnin dhe zona përdore. Njëra prej tyre ishte kokzbuluar, me degza mërsine të kapura në leshrat e saj të kuqeremt, tjetra mbante një kapele të madhe meksikane prej kashte, ndërsa e treta ishte mbështjellë si fshatarkat me një shall të madh, pampuku dhe mbante syze të errta dielli, të cilat e mbronin si një mask. Këto tri gra ishin vendosur në ishull ku kishin bler një shtëpi që ndodhej larg rrugëve të mëdha.
Ato peshkonin natën dhe barkën e tyre dhe gjuanin shkurta në vjesht. Nuk ishin hyrje dale me njeri dhe i bonin vetë punët që të mos fusnin të huaj në intimitetin e tyre dhe se fundi vetë mbyllishin që t'i ruheshin lafeve nga që pëlqenin më mirë shpifjet. Mundohesha më kohë të kapja vështrimin që i dhe pa në gjotisti mbi këto tri gra. Sytet i hutaq kishin mbetur të turpull dhe pa dritë. Me sa dukej, a i nuk i njihte këto floska të veshurat e bdilë si gra. Befas, a ju përkull me një levizje të shtërvjellët, si prej kafshe për të marrë një tjetër drami që na kishën nga xhepi, dhe unë Pikasa, burgosur në qimet e ashpra të xhaketës, që a i kishë varur në sup, bërthyer të tirantat, të vetmin objekt që mund të jep të bindisi me një prof të papritur. Fijen e mëndafsht, fijen e holl, fijen e humbur të një floku të verdhë.